O ju që e keni ngarkuar veten me shumë gabime. Hapi Kurani një horizont të ri, hapi Kurani famlart një vizion të ri. Sado që të jenë mëkatet e tuja dhe anane se ma deri në skajet e qeve, mos e hum shpresën se i madhi Allah i fal gjinafet e njeriut, dhe ai nuk e ka për problem. Këtet ne duhet ja themi çdo ditë vetës, i themi i madhi Zot, mfal, më permiso mos bimo mëkat, se më shkatroj mu helmi i mëkatit. Pse? Nuk është ngeljen klas, nuk është thjesht shumë mbrapa. Nuk do të thot t'jesh në regres t'jash zakonqëm. Nuk do të thot mos t'kesh kuptu as i gjo, që akoma s'ke kuptu që gjinafi është helm dhe ti me ndonë se është knajsi akoma dhe vazhon gjyët është thellë më thellë në gropat e helmuarat më katit dhe ti nuk del më do të prisaj. Kjo është aja që t'jep një islam, që më kati është helm. Sot i pjesë e njërzis me ndonë se me më katë ndërtohet jeta. I thu leja alkoholin, i thu leja femrat e huaja, i thu leja bigjozin, leje të keqen, thot po i lash këto s'ka jetë. Ja, kjo është koncepti. Kjo është që të këtë mund shejtanin gjitha dimensionet. I ke pa, tha dikush, po i lash gjitha këto, unë atëherë kam vdek. Jo, ti kur të lesh këto, je në gjallë, ti sa i ke këto, ke vdek. Mbaroj. Sa ti kesh këto të mbartura, ti ke vdek. Po problemi është që ti vdis, po ti po vdes gjithë dynjan. Dhe kjo është problemi vesë, ti kur ke vim bijaz, ke vdek babë nën. Vdis për vetë se kjo është rruga që ke marrë. Po vdes babë nën, po vdes vlla e motër. Shtaksirat ka komshiu kur ti bërtet si një kafsh në shtëpi se ke pirë dhe nuk kontrollon veten. Këto problemi ti s'po vdes po veten, ti po vdes gjithë shoqërinë. E këtë që po them unë këtu, nuk duhet ta thot vetëm një teolog apo një hoxh. Te duhet ta kuptojnë politikanët, te duhet ta kuptojnë intelektualët, te duhet ta kuptojnë psikologët, te duhet ta kuptojnë sociologët, te duhet ta kuptojnë mjekët dhe doktorët, sepse këto feja i thot si parime, kurse këto shkenca i shpjegojnë dhe i kuptojnë. Por kanë ngelën krahas. Kanë ngelën krahas. Nuk e kuptojnë dot, nuk dalin dot nga kurthi, i cili është kriju si mjedis se duhet jesh në mjaltin e Kur'anit, duhet kuptosh jetën e profetit që dalësh me këto koncepte madhore. E duhet i shijosh mbi gjitha, se kur të shbër vesi jetë dhe se ke kuptu vlerën e virtytit, kur një nërsirë dhe se ke ndeza si erë dritën, nuk e kupto këto që përthej mund. Dili erë në dritë begatofti i madhi Zot, dili erë në botën e virtytit, lidhu erë me Zotin e gjithësis, ndje e krajsin e vesi islame, atëherë do të flasësht e që flasun. Për Zotin po. Wallahi po. Kulli a i badje ledhi në sefu ala anfuzim la atë kënatu min rahmetillah. O ju që e keni ngarku vetën me shumë gabim, mëse umë një shpresin se i madhi Zot i falë gjithë dhe gjinafët. Shkoj një njëri.